Tash në Kosovë më shtrenjtë veza se sa vetë pula. Ani pse qeveria në ikje fliste për stabilitet ekonomik, të dhënat e fundit tregojnë një realitet krejt tjetër. Çmimet e konsumit në Kosovë vazhdojnë të rriten, përderisa çmimi i vezëve arrin deri mbi 6 euro. Të dhënat e fundit nga ASK-ja tregojnë se çmimet e konsumit janë rritur për 5.1% në tetor të vitit 2025, krahasuar me të njëjtin muaj të vitit të kaluar. Ndërkohë inflacioni mujor ka qenë 0.6% duke treguar se valët e shtrenjtimit po vazhdojnë edhe gjatë dimrit. Këto statistika menjëherë kaluan në raftet e dyqaneve e që po rëndojnë maksimalisht jetën e qytetarëve. Nga një fotografi e publikuar së fundmi tregohet se për 30 copë vezë të kuqe pule çmimi ka shkuar në 5 euro e 45 cent, e nëse zgjedhim vetëm pak prodhuesin kap çmimin në 6 euro e 39 cent. Pas krejt këtyre rritjeve të çmimeve, Albin Kurti dje deklaroi se në Kosovë nuk ka krizë ekonomike, prandaj sipas tij edhe nuk ka protesta të qytetarëve. Ndërkaq çmimet e ushqimit, energjisë dhe shërbimeve bazë po rriten vazhdimisht, ndërsa paga mesatare dhe fuqia blerëse nuk po e ndjekin këtë ritëm. Nëse ky trend vazhdon, dimri 2025-26 mund të jetë ndër më të shtrenjtët për familjet e Kosovës.